doja në këto çaste të përshëndesja zotin Kreshnik Spahiu, të cilin e kam në një lidhje direkte. Spahiu, faleminderit. Kënaqësi, mirëdita. Do doja që bashkë të kujdeseshim për të marrë një nga një disa situata për të cilat ditën e djeshme kam pyetur kryetarin e SPAK, zotin Arben Kraja, dhe pavarësisht rolit që a i gzon ende edhe për pak dit, u tregua i kujdes shumë të mos jepte shumë detaje, por ama u pronuncua dhe pranoi të fliste për disa çështje konkrete. Unë doja të ndaleshim fillimisht tek politika shqiptare. Mesazhi konkret ishte që edhe një ish kryeministër, ose më saktë dy ish kryeministra, se të dy kanë qenë kryeministra, Berisha dhe Meta, janë në hetim, diçka të cilën ne e dinim, por tani dim konkretisht çështje për të cilat ata hetohen. Pavarësisht faktit se nuk dinim të përcaktonim Meta apo Metaj, dim që kryetari i Partisë së Lirisë hetohet për lobime. Unë e kam ndjekur me shumë vëmendje atje intervistën e kreut të SPAK-ut, zotit Arben Kraja. Së pare duat ju them që shfaqja e kreut SPAK-ut ka ngjallur një lloj xhelozie në gjithë mediat shqiptare, për shkak se ajo shfaq ekskluzivisht në Euronews. Së dyti ka ngjallur xhelozi edhe të gazetarëve, për shkak sepse u shfaq pikërisht me ju. Dhe së treti, intervista e zotit Arben Kraja ka ngjallur interesin e të gjitha mediave, mbrëm të gjitha portalet kanë qenë referuar deklaratave, ka pasur komente, analizat gazetarve, por mendoj që nuk ka kaluar edhe jashtë vëmendjes faktorit ndërkombëtar. Mendoj që intervista ishte shumë planshe, u than shumë gjëra të cilat nuk ishin thënë, por sigurisht dhe nuk u than disa gjëra të cilat priteshin për të thënë. Përpara se të vazhdosh logjikën tënde, të falenderoj për fjalët pozitive, nëse ishin të tilla dhe nëse unë arrita të kuptoj ashtu siç duhej nga ana juaj. Po, është shumë e vështirë të kesh në këtë periudhë një ekskluzivitet kreut SPAK-ut, një organ i cili përgjithsisht hesht me mediat, dhe mendoj që e ka zgjedhur për shkak edhe të audiencës edhe të pansisë që ka Euronews në raport me televizionet e tjera të cilat janë pozicionuar politikisht. Nga ana tjetër do t'ju thoja që në këtë valë të kampionatit botëror është shumë vështirë që një analizë e një profesionisti nga drejtësia të marrë vëmendjen e publikut, sepse ne jemi ndryshe nga popujt e tjerë europian, jemi të fokusuar 100% tek topi dhe tek futbolli. Por për të kthyer tek intervista e kreut SPAK-ut, do të thoja që për herë të parë kemi zyrtarizim që dy ish kryeministra, Sali Berisha dhe Ilir Meta, janë në hetim. Ajo çfarë ishte shumë e rëndësishme ishte që për herë të parë kemi dhe një ish president i cili hetohet për pastrim parash dhe për transferta të këtyre parave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mendoj që kjo nuk është e rastishme, kjo është padyshim në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kemi të bëjmë një vepër penale jo të kryer në Shqipëri, por të kryer në Washington. Dhe kur një vepër penale kryet jashtë Shqipërisë, autoritetet e drejtësisë dhe organi procedues janë të detyruar të kërkojnë bashkëpunimin e homologëve të tyre. Në procedurën penale ka dispozita të veçanta se si organi procedues duhet të kryej detyrën, dhe kjo kryet nëpërmjet letër porosive. Letër porosi do të thotë kur prokuroria i drejtohet të homologëve të tyre, organit të një shteti të huaj, për të siguruar provat përkatëse. Dhe tashmë dihet publikisht që partia Lëvizja Socialiste për Integrim e ndryshuar me emrin Partia e Lirisë, e cila ka ndryshuar si emrin e mbi emrin e kryetarit, po dhe mbi emrin e partisë, tashmë janë në hetim, jo vetëm Shqipëri, po dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një ngjarje shumë tronditse, megjithatë duhet parë. Unë jam nga ata të cilët kanë bënë një bast publik, që tre peshqit e mëdhenj, Rama, Berisha dhe Meta, do t'jenë pa prekshëm nga drejtësia. Unë shpresoj që bastin ta humbë,
sepse nuk do doja Vazhdon të besosh aty kjo Basti? të ndodhte vërtet. Unë vazhdoj të besoj aty Basti. Ndoshta referuar edhe deklaratave të djeshme të kreut SPAK në drejt për drejt një orë me ju. Dëgjoni, unë ndoqa me vëmendje dhe në qoftë se do të ndalemi në momentin e çështjes së hetimit, qoftë çështjes Gërdeci, qoftë klubit Partizani, qoftë çështjes 21 janarit. Kanë kaluar vite për këto çështje. Për disa çështje kanë kaluar dhe ndoshta dha afatet ligjore. Për dijenin tuaj janë disa vepra penale në cilat nëse organi procedues nuk heton në kohë, me kalimin e 5 viteve apo 10 viteve mund të kaloj afati parashkrues. Asnjë zyrtar nuk mund të merret në hetim apo të dënohet për mitmarrje, për korrupsion aktiv apo pasiv, për shpërdorim detyra nëse kalon afati 10 vjeçar, jo sepse thot Kreshnik Spahiu, po sepse thot ligji, jo pse se duam ne, apo duan zyrtarë, por sepse korniza e kodit penal dhe kodit procedurës penale i amniston, i parashkron veprat penale të shpërdorim dhe tyres korupcionit aktiv dhe pasiv apo mitmarje. Do më qëndrosh pak tu të lutem, kur u përmend Gërdeci, se tu është ajo që ka ju po thoni, kur u përmend Gërdeci, ajo që më bëri përshtypje nga përgjigjja e Zotit Kraja pas pyetjes a do të merret në pyetje Berisha për këtë çështje, për Gërdecin, ishte përgjigja, kishte mbetur diçka pezull për shkak të imunitetit që ka pasur zoti Fatmir Mediu dhe ajo u krye, prandaj Fatmir Mediu është marrë në pyetje dhe nuk u përdor e njëjta po themi teori dhe për Berishën. Shiko, pse un jam një profesionist që besoj që tre lideret politik, Rama, Berisha dhe Meta do të jenë të paprekshëm. Unë mendoj që ata nuk do dënohen ndonjëherë nga drejtësia në Shqipëri, sepse drejtësia e sotme është tërësisht në një kontroll politik. Dhe këta tre lider politik kanë një marrëveshje shumë të fortë me njëri tjetrin për të mos u prekur. Ata e mbështetin njëri tjetrin. Dëgjoni, si mund të merret i pandehur njëri nga këta tre, kur thuhet që kemi vite i hetojmë, po nuk kanë guxuar as të thresin me cilësinë e dëshmitarit. Kur ti si prokurori nuk guxon ta thresësh për ta pyetur me cilësinë e dëshmitarit, si do e marrësh me cilësinë e të pandehurit? Çfarë ka penguar prokurorin shqiptare 10 vjet që të marrë Berishën dëshmitar për çështjen e Gërdecit, ku dyshohet që ka përfituar drejt për drejt nga fabrika e armëve, kur edhe Hollywoodi ka realizuar një film. A i keni parë filmin Netflix për Gërdecin? E ka pa gjithë bota, vetëm shqiptarët e kanë parë më pak. Pra dhe Hollywoodi ka parë provat e veprës penale në Gërdec, për trafikun e armëve të fishekëve të shitur deri në Afganistan. Tani, si ka mundësi që janë vrarë 4 veta në bulevard, janë vrarë nga zyra e kryeministrisë, janë vrarë 4 njerëz të parmatosur, është qelluar drejt gazetarëve, kolegu juaj, e nderuara Sidorela. A e dini që ka shkuar i plagosur në Belgjik, sot e kësaj dite jeton në Bruxelles, ka marrë plumba në mes bulevardit nga zyra e kryeministrit Berisha, duke raportuar për lajme. Tani, unë e kuptoj që ndoshta nuk shtiu Berisha, se sigurisht nuk do merrte kallashin Berisha të shtinte, po ishte kryeministër, nga zyra e tij u qellua, u qellua drejt njerëzve të pafajshëm. Unë jam protestues i periudhës së përmbysjes sistemit komunist. Kam protestuar për balë zyrës Ramizalis. Ramizalia na ka rrahur, na ka burgosur, por nuk na ka qëlluar me plumba. Pra, asem Verhoxha nuk vrau në mes bulevardit, i vrau me skuadra pushkatimi në përburgje. Por mes bulevardit, asem Verhoxha nuk ka qëlluar me Kalashnikov. Ramizalia nuk ka vrar, Fatosnano nuk ka vrar, Edi Rama nuk ka vrar, Sali Berisha ka vrar para zyrës ti, njerëz të pa armatosur, të cilët i akuzoj që ishin me çatra me sust, me çatra pistolet dhe me thika me sust, dhe doli e kundërta, krijoi dhe alibin. Brenda 2 orësh u provua e kundërta nga gazetarët tuaj që ishte shtën nga zyrat e ti, drejt njerëzve, drejt gazetarëve,
Dhe nuk është marrë një herë në pyetje, o mirë më dakord nuk e ke marrë të pandehur. Po çfarë të pengon që ta thresësh një herë për dëshmitar këtë njerëz? Kalojmë tek çështja tjetër. Tek klubi Partizani. Unë nuk i futem themelit. Po. Mund të jenë tërësisht në të drejtën e tyre. Por vet prokuroria, vet SPAK-u e pranon që është një çështje në hetim, apo jo? Tani, kjo çështja në hetim është se ka përfituar ministri apo është se ka përfituar kryeministri? Pse i thret gjithë këta zyrtar, nga shefat e klubeve të futbollit, edhe gjithë ministrat dhe njeriu në cilën dyshohet që ka përfituar? Ti nuk e thret as për dëshmitar. Tani, kjo mua si profesionist nuk më funksionon në asnjë rast, sepse ka një proporcionalitet. Nuk tha që nuk do thërritet në të ardhmen. Tha është çështje në hetim dhe çështja vazhdon. Tani ti je profesionist, unë e di si e lexon dhe si e sheh ti. Po un po them përgjigja që dha ishte evazive. Çështja vazhdon derisa dalje jashtë afatit ligjor. Këtë beson që do ndodh apo jo? Ashtu si vitem më bar, Lulzim Basha, për rrugën Durrës, më falni, për rrugën e kombit, Milot Morin, pra që bashkonte me Kosovë, ndaj një akuzë për cilën kontrolli i lartë i shtetit dyshonte për 235 milion euro, u hetua 3 vjet dhe u çua një javë pasi kishte kaluar afatin procedural. Pra, në profesionin e juristit ka gjithmonë një trik. Këto janë ato hilet që bëhen, e kuptova. Triku bazë për të shmangur është që hetojmë, provat nuk po i sigurojmë dhe në momentin e fundit kur çështja del jashtë afateve ligjore, mund ta thresësh, por atëherë nuk e bërgjë tjetër vetë se i ke dhënë pafajsinë e përjetshme, sepse mbas 10 vjetësh edhe të vin prokuror amerikan apo britanik, apo gjyqtar gjerman, nuk e gjykojnë dot, sepse ligji i ka dhënë të drejtën. Po, Spahiu, një ish kryeministër dhe një ish president, po ta drejtoj pyetjen njësoj siç ja bëra zotit Kraja dje për të marrë edhe mendimin tënd. Është i shpallur në ngrata nga SBA-ja. Escobari ja ka kërkuar troç drejtësisë shqiptare, hetojeni Berishën. Hetimi ka nisur, tha Kraja. Tani zonjush më dolët në shteg. Dëgjoni çfarë do të thotë kjo. Unë e dëgjova me shumë kujdes intervistën. Ishte një pyetje brillante e juaja, drejtuar kreut SPAK-ut, dhe në përgjigjen e tij në ligjërat të drejtë, kreu i SPAK-ut tha: "Ne nuk marrim udhëzime nga jashtë." Që do të thotë, ne nuk mund të na orientojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës çfarë do bëjmë. Tani këtu ka dy probleme bazë. Së pari, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Britania e Madhe nuk mund të konsiderohen që japin udhëzime për drejtësinë. Po për këto dy shtete, përfshirë dhe projektin e Bashkimit Evropian, Kuvendi i Shqipërisë ka ndryshuar kushtetutën e Republikës Shqipërisë për t'i dhënë kompetenca në reformën e drejtësisë këtyre institucioneve të këtyre shteteve, për shkak sepse ato kanë financuar reformën drejtësi. Dhe po ta vini re, një nga vendimarësit në vetting, sot janë juristët e huaj, të cilët financohen nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, nuk kemi të bëjmë me ndërhyrje në pushtetin gjyqësor, por kemi të bëjmë me institucione partnere. E para, e dyta, prokuroria funksionon në bazë të indicieve të çdo subjekti. Pra, unë nuk mendoj që një denoncim i Tauland Ballës, apo Halit Valterit, apo i Ed Palokës, janë më të rëndësishme se denoncimet e qeverisë amerikane apo departamentit amerikan të shtetit. Sepse ato janë mekanizma, kanë strukturë. Unë jam i prirur të besoj më shumë institucionet e hetimit dhe inteligjensës CIA-s, FBI-s amerikane, apo inteligent servisit britanik, apo Scotland Yardit, se sa të besoj Tauland Ballën.
Spa, apo, unë nuk kuptoj, si mundet që Amerika e ka të thjesht të gjej prova mjaftushëm për të shpallur non grata Berishën dhe e ka të vështirë drejtësia shqiptare që është këtu të gjej provat mjaftushëm pse ky zotëri është shpallur non grata? Të njëjtën gjë po themi. Sepse prokuroria shqiptare ka për detyrim në bazë procedurës penale ti drejtoj një letër porosi organeve të hetimit dhe departamentit shtetit dhe ti thot ne jemi njohur me faktin që ju keni akuzuar dhe ndëshkuar, sepse nuk kemi të bëjmë akuzë, kemi të bëjmë ndëshkim në Washington. Washingtoni dhe Londra kanë ndëshkuar Sali Berishën duke e shpallur non grata mbi faktet të cilat ata pretendojnë që ka minuar demokracin dhe ka shantazhuar drejtsin shqiptare me qëllim që të pasuroj klanin e ti. Ky është arsyetimi. Dhe prokuroria shqiptare ashtu siç procedon edhe mbi një denoncim në mediat shqiptare, sikur një gazetë të japi fakte, prokuroria ka detyrimin që të fillojë të hetojë. Tani, prokuroria mbi faktet të cilat ka Londra dhe Washingtoni, institucionet e inteligjencës dhe hetimit në këto vende, duhet t'i dërgoj letër porosi dhe t'i thotë ju lutem, na i dërgoni provat për Sali Berishën. Ashtu siç ka bërë për siç ka bërë për 3-4 persona non grata. Unë jam njohur, le të themi, me sekuestrimet që i kanë bërë pasurisë së Adriatic Lallës. Apo jo? Po. Dhe Adriatic Lalla ishte njëri i shpallur non grata. Tani, pse për Adriatic Lallën kërkon prova nga homologët amerikan dhe për Sali Berishën jo, e para. E dyta, pse për Adriatic Lallën sekuestron dy toka me ferra, dy parcela breshti aty, ndërsa Sali Berishën nuk e prek pasurin. Tani, a ka shqiptarët besoj që Adriatic Lalla që ka më influent dhe ka minu demokracinë më shumë se Sali Berisha? Unë nuk jam këtu për të bërë avokatina Adriatic Lalla, po unë jam për të vendosur barazin për të konkluduar që demokracia vendoset dhe drejtësia në barazin për para ligjit. Dhe unë mund t'ju them që Adriatic Lalla është diskriminuar në këtë rast, sepse nuk është konsideruar i barabartë. Jemi të ai gjyqi popullor që pyeta? Dëgjoj. Urdhra? Jemi të ai gjyqi popullor për cilin e pyeta? Te rasti i Lallës. Edhe diçka, dëgjoj. Kemi njohur një listë të personave non grata në Shqipëri, apo jo? Po. Që fillon nga gazetar, politikan, biznesmen e tjerë e tjerë. Tani, gjysmës së listës shpallur non grata, i sekuestrohet pasuria. Gjysmës tjetër jo. Tani, pse gjysma e listës qenka e nonës edhe gjysma qenka e njerëkës? Pse gjysmës i vendos sekuestro pasurie, gjysmës jo? Pse gjysmën e thret dhe e vën kërkim, gjysmën nuk e thret për dëshmitar? Tani, këtu ka diçka që nuk shkon, dëgjoj, mund të realizohen, unë nuk e paragjykoj. Unë jam njëri që kam shumë konsiderat për kreun e spakut. Dhe nga ana tjetër, nuk mund të kërkohet drejt për drejt Arben Kraje, sepse çdo prokuror është përgjegjës për dosjen e ti. Nuk kemi në kohën e komunizmit që kreu i spakut, zoti Kraja, të urdhëroj prokurorët e çështjes. Pra, zoti Kraja mund të bëj një përshkrim analitik dhe informativ të punës së spakut, por nuk mund të jetë përgjegjës drejt për drejt për dosjet e homologëve të tij, sepse nuk funksionon si në pushtet ekzekutiv puna në gjyqësor. Institucionet e drejtësisë janë të pavarura. Çdo gjyqtar dhe çdo prokuror është zot në çështjen e tij. Dhe zoti Kraja nuk ka përgjegjësi për dosjen e një prokurori, të cilët le të themi ka dosjen e 21 janarit. Pra, nuk jam këtu në këtë intervist për të drejt për drejt për të adresuar kritikat ndaj. Unë po flas për në parim për problematikat që sot më çojnë mua në konkluzionin që tre persona, Edi Rama, Idir Meta dhe Sali Berisha, nuk do ndëshkohen të paktën për një dekadë nga drejtësia shqiptare. Ky është një bazë të cilën unë çdo ditë e them, dhe çdo ditë uroj që unë të jemi gabuar dhe të tjerët ta fitojnë bastin dhe unë ta humbas.
Por logjika të çojnë që deri më sot nuk ka as hapa minimal për të hetuar, për të vënë në procedim dhe për të çuar në bankën e të akuzuarve funksionar të nivelit të kryeministrave apo presidentëve. Dhe sepse ndoshta u fokusova vetëm tek ata. Jo, jo, kuptova, kuptova. Po mirë, ata janë edhe më kryesorë tani, po. Në nivel shumë lart, ata janë më kryesorë. Paku besoj që për ata, për ato nivele është krijuar, nuk është krijuar për arkën me peshq. Ma po, arkën me peshq te celular, domethënë, unë mendoj që Shqipëria ka funksionuar gjithmonë në nivelin e dhuratave, të jemi pak koshient, arkat e peshkut apo të celularve, në tërësi, qoftë në mjekësi, qoftë në drejtësi, qoftë në polici, qoftë në dogana, qoftë në media, ne kemi një kulturë të dhuratave dhe të, le të themi të ati bakshishit, nuk po e them të rushfetit apo të korrupsionit, dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm për atë nivelin, ndonë se ligji ka një kufi në cilën e ndan dhuratën me rushfetin, por do të thoja duhet jemi pak të kujdesshëm në raportin dhe trajektoren në cilën fusim në gjotinën e gjykimit shumë zyrtar. Spahiu, tani, në rastin par... e të dy, flasim në telefon dhe themi do të japim një ark me peshq një funksionari të lartë të shtetit, nuk besoj që shkojnë arrestojnë si që arrestua zonja Rovena Voda. Nuk po futem drejt për drejt në... Po. Në... Sepse unë, me thënë drejtën, nuk kam shumë dieni për... Mirë, po nuk po flasim, pra, nuk janë këto rastet që ne krijuam spakun, ne donim spakun për rastet e mëdhaja, për ato çështjet kryesore, ne duam spakun për inceneratorët, ne duam spakun për Gërdecin, ne duam spakun për çështje që ne nuk i zgjidhim dot me drejtsinë që kishim përpara. Së pari, mendoj që duhet ketë edhe një riparim të dispozitave ligjore. Po? Mendoj që ka një ngarkesë të punës së spakut, që do të thotë ne spakun duhet ta kufizojmë vetëm në gjykimin e zyrtarëve të lartë dhe pak a shumë në rolin e antimafjes, pra gjykimit të mafjes. Mendoj që ngarkesa me më shumë vepra penale që në ineficiencë të punës së spakut. Unë kam shumë kontakte me shumë çështje dhe klientë të problemeve juridike shqiptare. A e dini që edhe burri kur divorcohet nga gruaja, duke qenë i pakënaqur nga vendimi në gjykatë, thot do e denoncojnë spak. Edhe vllau kur ka një konflikt me gardhin në oborrin e shtëpisë, thot do ta çojë në spak. Edhe për çështjet më ordinere apo të zakonshme. I drejtohen spakut thua. Se shpeshherë fjala. Thon po do të denoncoj te spaku. Unë mendoj që ne duhet ta shpëtojmë spakun nga ky siklet i madh që nga kjo barre madhe në opinionin publik sepse po rrisim pritshmërinë e publikut për punën e spak. Nga ana tjetër po bëjmë që spaku të justifikoj punën e vet me sasi dhe jo me cilësi. Çfarë do të thot me sasi dhe jo me cilësi? Duke i dhënë më shumë ngarkesë duhet. Mund të shohim në bankën e të akuzuarve më shumë gjunaftqar, varfanjak, si pasoj e justifikimit punës së sasis dhe të thonë që kemi futur 300 veta në burg. Por unë flasim profesionist. Në qovë se një prokuror do thot që nuk ka prova për Ramën, Berishën dhe Metën si të korruptuar, unë do të thoja që ka ardhë dita që burgjet shqiptare të hapen dhe të gjithë dalin jashtë se janë më të pafajshëm sa ta tre. Në qovë se një gjyqtar do të thot që këta tre janë të pafajshëm, duhet i hedhin qelsat në lanë, sepse gjdo personi deklaruar fajtor për vjedhje, mashtrim, apo për vepra tjera në Shqipëri, duhet dalin nga burgjet shqiptare, sepse janë më të papajshëm dhe më të ndershëm si sa këta tre. As një juristë Shqipëri nuk mund t'i justifikoj këta tre persona, sepse gjdo vepër penale e tyre gjindet në gjdo plëm ku ne ecim Shqipëri, gjdo koncesion është era korrupsion. Çdo tender është një vepër penale. Çdo fshat turistik, çdo kthim prone që kanë bërë këto tre qeveri, të Metës, Berishës dhe Ramës, përbëjnë një krim dhe një vepër penale. Çdo leje ndërtimi, çdo pallat, kuptova, është jashtë kondicioneve urbanistike.
gjithë pushtimi i pronave i bregdetit, i minjerave, i pusëve të naftës, është tjetërsim i pronave kombëtare dhe janë gjurmë, të cilët këta tre persona i kanë lënë dhe askush nuk mund thotë që nuk ka prova për këta tre. Më shpjegoj një gjë, Spahiu, që më bëri përshtypje dhe ti me të drejtë Ceke. Ne nuk marrim shtys nga ndërkombëtarët për çështje të caktuara. Pra nuk është se kanë ndikim ndërkombëtarët në çështjet që kryen Spaku. Kjo është ajo që lat kuptoi ditën e djeshme Kraja. Ne dimë mjaft mirë kush e kërkoi reformën në drejtësi, pse u realizua, kush e mbështeti dhe kush është thuajse çdo javë në fakt në zyrat e Spakut dhe ndonjëherë kritikohet maksimalisht për këtë gjë që është ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Amerika ka dorë në drejtësinë shqiptare apo jo? Jo, un kam punuar për afro 15 vite, qoftë si drejtuesi Transparency Internationalit, të financuar pothuajse në afro 10 vite nga projektet e qeverisë amerikane, por edhe në drejtësinë shqiptare kam punuar në një bashkëpunim shumë të fortë me institucionet e hetimit dhe drejtësisë amerikane. Shpesh herë kam pasur bashkëpunim, kam pasur dhe kritika. Shpeshherë kam pasur dhe debate të cilat dihen publike, por unë ditë them një gjë. Ditën kur një titular i lartë i qeverisë amerikane, siç është i dërguari në Ballkan dhe në Europë, Escobar, detyrohet dhe thotë, bëjmë thirrje që institucionet shqiptare dhe drejtësia shqiptare ta hetojë Berishën. Dini se ata janë të zhgënjur dhe ka kaluar çdo kufi dhe kanë konsumuar çdo lloj bisede dhe përpjekje me institucionet shqiptare. Amerikanët në nivel të lartë dalin vetëm kur ke kaluar vijën e kuqe. Detyrohen dalin në nivel të lartë dhe bëjnë thirrje dhe presion publik, sepse kanë dështuar në përpjekje të tjera underground, drejt për drejt. Pra, mendoj që ka ardhur në një fazë. Pra mendon që përpara se Escobarit ta thot publikisht të gjë, ja ka thënë një 20 herë vetë institucionit në mënyrë të drejtë për drejtë. Absolutisht. E kuptova logjikën. Për këtë vë bast profesional që amerikanët derisa detyrohen dalin publikisht në media, në zërin Amerikës apo Euronews, bëjnë thirrje që keni kaluar vinë e kuqe, duhet ta hetoni, po hezitoni. Do të thotë që kanë konsumuar, amerikanët janë shumë të kujdesshëm dhe i përmbajnë kornizave. Përpara sa ata të shpallin konfliktin e drejtë për drejtë, institucional, politik dhe diplomatik, ata detyrohen të bëjnë thirrje në nivel të lartë. Dhe unë nuk habitem që në ditën e vijim nga takime rutinë, mesazhet diplomatike dhe përpjekjet e ambasadores amerikane do të kalojnë një hap më tej. Sepse unë mendoj që në këtë rast është në pikpyetje integriteti i autoritetit amerikan. Pse? Sepse autoriteti i qeverisë amerikane është në pikpyetje me rastin Berisha. Gjysma opinionit publik në Shqipëri, të cilët besojnë te Berisha, janë duke menduar që Amerika gënjen dhe nuk ka prova. Dhe këtë kanë të drejtë amerikanët apo jo. Demokratët e besojnë sepse drejtësia nuk po e merr në akuzë. Ndryshon gjë me ndryshimin e kreut të Spakut apo është njësoj? Këtë nuk di ta them. Okej, pra do ishim në paragjykim, po thoshim diçka, kuptoj. Sepse do ishte, po do paragjykoja, situata mund të përmirësohet, po edhe mund të keqësohet. Fakti që ambasadori amerikane ka dhe një mesaj të drejt për drejt. Që ka ndërhyrje dhe ka influence. Që ka ndërhyrje, do të thot që e para qelsi i patit të disa dosjeve do të varet të kreu i ri i Spakut. Sepse ajo nuk vjen për çështjet e gardhit apo çështjet pronësi. Shikoj, jurikimin e kishte bërë përshtypje dhe fakti që kishte shumë pak interes për të garuar për një post kaq të lartë siç është kreu i Spak në drejtësi. Kështu që... Dgjoj, un jam nga personat e pakët në media që besoj shumë të jurikim. Unë mendoj që jurikim e do më shumë Shqiprin, se sa Berisha, Meta dhe Edi Rama. Do thoni ju pse. E do më shumë, sepse ajo në asnjë rast nuk ka përfituar dhe nuk ka rrjepur vendin e vetë si këta.
Këta kanë detyrimin, si janë përfaqësues, të mos vjedhin vendin e tyre. Dhe ti ta duan dhe ti jenë më patriot se Jurikim. Jurikim nuk i ka asnjë borx Shqipërisë. Në qartë. Jurikim përkundrazi, i bën një PR dhe një reklam Shqipërisë të cilët nuk e meritojnë. Ne nuk e meritojmë aq shumë sa të na mbështesë Jurikim. Jurikim ka një bazë diplomatik. Dhe bazi diplomatik i Jurikim është që drejtësia shqiptare të provojë ato çfarë ka thënë qeveria amerikane për Sarah Liberation, që ti heqi argumentin dhe alibin mbështetësve të Berishës të cilët thonë qeveria amerikane u ble nga Sorosi dhe nuk ishte prova për ta shpallur nën grata. Dhe kjo është dilema e humbjes autoritetit të amerikanëve dhe që amerikanët mund ta humbasin qetësi në një moment me SPAK-un apo me drejtësinë shqiptare. Sepse nëse SPAK-u dhe drejtësia shqiptare nuk do e vënë në akuzë Berishën, atëherë në sytë opinionit publik, dua Berisha është pallur. Më qendro pak tek Berisha, se dua të bëj një pyetje të fundit përpara se të të falenderoj Spahiu. Policia e dha përgjigjen sa i takon protestës për cilën ditën e djeshme në mesditë Berisha në konferencë pranoi se e kishte njoftuar policinë. Policia pas dite kthen përgjigjen duke thënë brenda perimetrit ku do të mbahet samiti nuk ka protest dhe nuk e marrin përsipër protestën. A ka protest nga Berisha në bulevard në datën 6 apo nuk do guxoj të shkoj deri në atë pikë? Berisha ka treguar që edhe kur e ka gabim i shkon deri në fund vendimeve të tij. Thua do ket protest. Dhe unë mendoj që Berisha do të shkojnë protest. Madje një nga arsyet që policia dhe qeveria e kanë refuzuar është që ta shtyn Berishën që ta bëjë protest. Kjo është dhurata më e madhe që merr Edi Rama në prag të Krishtlindjeve. Është dhurata më e madhe që merr ai në mes të një krize dhe paknajësie të madhe popullore, kjo i bie si Kinder Bueno. Po ta hapësh vezën. Kinder surpresa. Dhuratë që falë kundër surpresa. Se kam vite që nuk e përdor. Dhe tani unë do të thoja që pse policia ka refuzuar e para politikisht që ta provokoj Berishën që të shkojnë protest. Por e dyta edhe për të t'i dalë një të keqe të madhe që mund të ndodhë. Tani çfarë garancie e zëm që sikur Berisha është shumë pro perëndimor. Por në momentin kur ti sjell 30.000 njerëz për të rrethuar zyrat ku do të vinë liderët europian. Çfarë garancie ke që aty nuk vjen një agent antiperëndimor i financuar nga Rusia apo nga Irani dhe zhvillon një akt terrorist kundër liderëve europian? Ku e merr garancinë Berisha që me mira katundarëve që mbledh nuk vjen dhe një i paguar për të krijuar një atentat? Dhe mendoj që Sali Berisha duhet të jetë më i përgjegjshëm, ndonëse mosha bën të vetën dhe papërgjegjshmëria Berishës tani është e shkruar në ball, dhe ai nuk ka çfarë humbur, si ai i mbyturi, të cilën kërkon që t'ja demonstrojë ndërkombëtarve, por edhe për t'i paraprirë një shpallje non grata të mundshme që mund të kryejnë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe për t'i dalë përpara asaj çfarë do bëjnë europianët, Berisha i fillon konfliktin i parë. Falenderoj shumë, Spahiu, qoftë për komentin që bëre të intervistës të ditës së djeshme, edhe për komentet e tjera politike. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që ishim së bashku. Ishim pikërisht me zotin Kreshnik Spahiu, cilin analizuam edhe intervistën e ditës së djeshme të zotit Arben Kraja, një intervistë për cilën është folur shumë në fakt dje.